Biblioteka publike në qytetin e Durrësit është mbyllur që prej ditës së hënë, për shkak se një prej punonjësve ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Lajmin e bëjnë të ditur burime zyrtare pranë bashkisë të Durrësit, ndërkohë që biblioteka publike bëhet një tjetër institucion i rëndësishëm që preket nga virusi në këtë qytet. Një prej rasteve pozitive me COVID-19 në Durrës mësohet se ka qenë punonjës i bibliotekës dhe me njëherë sa po rasti është regjistruar, është njoftuar stafi dhe është mbyllur institucioni. Instituti i Shëndetit Publik ka ndjekur tashmë rastin dhe i është bërë marrja e tamponit të punonjësve të tjerë. Deri në pritje të përgjigjeve, punonjësit janë karantinuar në shtëpi, ndërkohë që mësohet se janë marrë të gjitha masat për dezinfektimin e mjediseve të bibliotekës. Qyteti i Durrësit regjistroi dje 11 raste të reja me COVID-19, ndërsa 20 institucionesh, mes të cilëve edhe biblioteka, janë prekur nga virusi.